një komision hetimor për subvencionet për blerën e tekseve shkollore, fillimisht pëse të këta shkërkuat një komision të tilë, kur kjo që ishte muaj më parë? Shiko këto, se onë e regull të e plenore, ato si mas ditës që aranjohën nga kryusia, përshka kësoj mazhëronëse të pa përgjeshme janë zhvendusë, Vjetra, vjetra herë që mësë më thonë gati qindra herë. A këmë të në kemi të të seonsë ku më besin pika para 3-4 muje, për shkaj se këta i kam 51%, e kam shumicën, për kur nuk mune me dalë dhe i në fund të thonë me bo mazhoronse. Ma gjithë dhe, dhe sëtë këshim probleme, a i kryetari Gleu ku në stop duke e në mëru me atë mimoza kusari, na jemi këtë gjashdajt as jemi a, për me procedu pika. Kështu që i erdi a, koha a, që të bëtë tashë. Vërtit ka më të bëtë ma erët, po ne Uh, nuk do t'i ndalim se onësat i arzë zakonësh me juve, të për këtë temë, për për tema tjera, sepse këta nga njëpë shumë materiale. Qëka është këj material që gua dhanë për të kërkuar krimin e një komisioni hetimor parlamentar për të hetuar pra subvencionet për blerën e teksteve shkollore që u bë në muajnë shtator, ku nisi procesim si mora Po, uh, du të analizëm dy rovshe. Uh, nuk o të bëj me shpeci e kohës, nuk o ko të bëj me atë që thatë ju sepse të ju me hërët, uh, por uh, që aktualisht, për dhe sa ne, uh, Uh, po diskutojmë për këtë qështje, këta e kanë futë uh, në mënyrë uh, të kontrabanduar në ledzim të parë ligjën për tekisë shkollore. Uh, dhe është në mënyrë të kontrabanduar, sepse ju e keni pa po dhe në për, në për uh, media, uh, aty është rajt, është rajt që janë përmi 60 vota që nëvejtet për këforëm për me votu atë ditë. Bëhet fjarë për sonësë me 7 mars uh, sonësë në numër 151. Dhe këta të njëtin njët një liqë përdojnë me kontrabandu edhe me presidu në Komision për Arsim, ku jam unë dhe kolegët të tjerë, dhe me presidu në për grupet punuse. Për shambull, pavarësishë këta kanë kontrabandu, nëse për presidojnë edhe për vazhdojnë grupën punuse në ora 9 më Pa media, ku për vindë edhe Arbrie Nagovci, edhe dy, si duko të edhe më dy, antarët e vëdëndosin nga Komisioni i Arsimit për me diskutu këtë të njëtin njët njët një liqë. Tashë, Unë iftoj të gjitha mediat duke janë fillu për juve, që e janë i nese në randon, në salën nëmër 204, të ja pa mëndësojmë të erin në gafësit. Pra, të andrëqojmë në kuptimit simbolik të ojës për flasë, për mi të regu shëshis se qëfar dollëvere dhe, dhe se qëfar uh, makinacionet të jashtë zakonshme të rëzikshme janë të ujëbo uh, duke ka lukit lejtë njërë, uh, si me thonë, klandestine, pra në për terë. Cili është dëshimi juaj për këtë ligj? Ne kemi dërguar disa deputet, jo vetëm madje edhe nga vetë, vetë vendosja, të Glau Konyufsa, të sekretari i Glaukon Jufsa dhe sekretari i Kuvendit, administrator i që të na i ofrojnë të gjitha materialet, më uh, konkretisht uh, videoincizimet lidhur me votimin atë me 7 mars. Dhe unë i kam shiquar jo një herë, po 100 herë me Zoom dhe i kam pasur po që nuk kanë qenë për mijë gjashtë Madje aty figurojnë deputet që s'kan qenë fare prezent në sallë dhe aja ndëllidhet me këto se që, që ka kanë bo këta me ligjin e vjetër tash po e sytë të tekste shkollore që ka ndonë dhe vitin e kalu, për që ka unë thash në seansën e sëqme se po të bojnë një olimpiad për gënjështar të botës, Albin Kurti aty dhe të ishte superkampion për gënjështar të veta, ndërsa po të bojnë një konkurs, va një maginara, ndërkomtar për organizatat të specializume për me bojnë sama kaotik fillimin e vitit shkollore, më kam pjenë se sa Arbija Nagovci dhe stofi soj nuk do të kishte, sepse bëri kaotike në vitin e kalum me sindikata dhe grevat, edhe më kaotike vitin e kalum, pra nëjni diskutum ato situata uh, sëtë, për uh, dalën e situatën situatë aktuale, se shapë ndodhë me ligjin uh, që putonit ta me, me drgu në lezim të dytë. Dhe ka një farzori si për ingutët shumë. Pa, pa të dhe dhe ju një aksen simbolik sëtë. Po. Kja ishte, cili ishte mesajji që dëshruat ta drgonin e opinion? Shikoni, Unë ko paskoj jo është shpesh, po kështu varsisht për formës e disponimit, dhe, <laughs> dhe varsisht edhe nga, nga koha në kuvenë, sepse është mjaftë intenzive, është mjaftë dinamika aty, uh, nuk prishpun që nga njerë me bëjë një farë komunikimi kështu ta i kushtimisht artistik, ka omten, dhe vizuel, uh, që mu kuptu pak ma shpet edhe nga qytetarit, sepse jo gjithë të e kuptuan bashkë sakë që shka për flasin uh, për ligjin për tekstët uh, shkollore. Uh, Pse e kam përmendë albazin dhe fotografi të këtuje uh, dyja, pra deona me alit edhe në Gavcit. Ne kemi po, për mes media, për mes juve, që dhe ona me ali ju shkru në fjalimet, ju në madje dhe postimet. Mi në parë astet të saktura në parlament. Në dikimi sa është të jasë zakonshme, është të kryus pjuni i, i, i vetë vendosis. Uh, është të pa faqën për në shëshni si ne, të është jashtë petë këtë politikë, si PDK, si vetëvendosja, si LDK, si AK, me ardhë një person nga bota e anonimatit, nga Shqipëria, ku nuk e ka njoftë komuniteti vetë, ma halla vetë, pra dy të rëhymjet atë ku e tënë, asë a i mini marketi atë, për në dënjë të bëm të mirë për komunitetin, se lemo për Shqiprin, e lemo për Kosovën, e or, edhe me ardhë me të alheqë një vend, se kjo të alheqë një vend. A më dënë, Alvin Kurti, partia ti është one man show, që thonjë, të tjerë këta nuk kanë kur fandikimi. A ke po, ja u shkrujnë ja në tekstet dhe edhe postimet ma djene në Facebook. Ja, o thejtë që zoti Kurti, apo Jo, kjo është tandemi, kjo është tandemi. Kurti me dhe onë, se së kjo po shijet. Dhe e kjenë një vërtetu për mes deputetve që ju kanë i Kalvin Kurtit. Kushtë do që nuk ju ka fut albin Kurtit dhe ona Mihalit në hegemoni e tyre të kontrolit, ata janë përzon nga vetëvendosja. Këta të tjerë që i shkojnë mrapa, disa i shkojnë nga idiotësia, disa për me marë një rogë, ndërsa disa të tjerë me vjedh me kontrata një burimore, pastaj me vjedh edhe potencialisht, potencialisht me vjedh edhe me këto aferat e a, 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 që i diskutumë sot në, në këtë temë në, në, në parlament. E qëka saksisht është lidhja që ju po pretendoni, Zotika Strati, që Ministri Arsimit Arbria Nagafsi ka me këtë shtëpi botu, se Albasim duke t'ishtë apo,